Kjo është sop ignorant tyre. Kjo është budalare. Kshu është ky fort. I fort se gjatë ditës jaman kës, jaman molja këtit me mua. Kjo është forca Fatmirit me vasi budalare. Te prej zhurë! Shikoni publik. Shi si ban. Shikoni. Si budala. Jo, mos ja varë, mos ja varë. Mos ja varë. Si ja varë, ma i zekri i doba ta. As qurret, mos hith. Mos hith as qurret. Si ja hithë. Si bërte si qmendur. Ej, kjarët na pesa, na kjarët na pesa. Pasa pas, pasa pas mirë dita pesë, e zesa nuk e dinim. Dini, cudini, hajde alim jashtë. Ja, hajde këto dini. To, dori. Hik, hop, hik. Pegatak, hik, pegatak. Hik, hik, hop. Jo, se përdor, ai fol. Ai e përdor shumë mirë. Ai ka tunor. Ai e përdor shokin. Po qeshën ka tunor. Ai e përmend shokin e përdor shokun. Jo, se përdor shokun. Boni, boni lojën e vet ai sa kishte mundsi. Ktu ku i puna. Ta kuptoj. A të pun bëna. Shkëm se e shqipën, tani ma kupton mua. Se e ndrove bateritë. Edhe shkëm dhe qillom të mos fole. Prap, bateritë përdor ai vuret. Jo. O more. Ti ndrove. Që që ti i kështë lange komodinë? Haj, haj dhe mami që, haj. A të kapi flok të jetë, ajo do të kapi flok të jetë që të vete kuzhina. Do të me imë pastrem në jetë. Pastrem kime? Për dhe resa më shëja, dikosh për leoj, së në më të tja është hajtë në merëm. Ky, dy gjon, jo, mas ty budalë, se budala e. Dy gjon, ky është, një sekund, ky dini të adishti, lere të bjerë, i fatë me ti. Norvegjia është ma bukur. Klevisi. Po më tha, unë e kam e të gjuan e këne, i tha, vitë gjerë një arsye të kur. Lere të bjerë. Ma beso, lere të bjerë, dhe s'ka që hebë dhe qitë vetë po pliku jashtë. Po, e pronë. Kur të prishet Loli me të ta shofim. Sa vjen Loja e ngushtohet, Loli. Makarona? Haj me flok të esuadës, haj bukon. Shë që a ben kë? Kë ku frunera është kë? Hadu. Kamerat e din ku duhet me bo pozicionin. Ik. Kamerat e në këtë javë ku është adhurimi që aty jonë. Adhurimi zidhet i preferuar i publikut. Parameno, ej. Ma i riu i ka palu këtë pleqët. Po i ti mbajnë pleqët sa ti hanë pensioni, se pasaj... Po pensioni i ka ardi ku i sa ti të rëftë niti. Mendes të pesë të ndonjën. Rada pensionit! Atje dolin në Evropë në fund mujit. Do i gjonë. Rrug të mbarë. Shë po ben provokim gjas me ja. Po si hanë me të forë. Po do i gjithësh moje. Oke. Ke për tik, ma. Oke. Kur darim, pasaj do në poshke drejtë. Ta boja qipin. Ta boja qipin. Shumë mirë. Ta boja qipin. A di ku ka pos followerë za kjo kërë e mija, Tihane Zakinis. Ka pëmbon të intervjis kjo. E pyta si ke fëmije, si ke na shpia si njëri, e kupton? Që mos ta qisja keqë. Si njëri, pa. Se, shkej ta pjusush na shpia si ke fëmije, si ke kështë. S'ke shantë. S'ke shantë. Ja, ta kam zbulu këtu une. A, si gjo s'ke zbulu. Një burë të shantë. Sa kam tregu, e di gjithë bota. Gjithë bota e din. Ja, se s'ke tregu sa di gjithë. Mos ishtë qohë që këtu dhe dashuria në kokën njërë përse hajde këtë. Dashuria në fut, e përsërita pra. Hajde so. Hajde në lomi bashkë. Je boba jatë. Futet lajtë është këta. Je boba jatë. Gruje me telë. O mira, dhe ti lejtë të ironitë. Hajde në bashkë. Thot Loli, mungoj shtu pa që larë në janë gjithë për i bre. Vetezë, hajde vishë me mu. Letri gjenike nuk kemi me ufshi që jemi pashkë. Mi, oni shkuja to që të dimë. Nuk kemi me qatë fshime, e thot do marrë vetë me hongër thot. Pit. Nuk e shtu me lajnë. Edhe e se nuk një tjetë. I kena la me limon, i kena shpla me limon, imagina. Po se kardë...
Do vi pasaj lista, po i tham ja dy gjëra Loli, jo, jo vetëm me hongër do marrën. Erdhi buxheti. S'kena lek tha për pastruka. Shi të vëri ne. Akoma s'ka, po do vi pastaj. Ai kalove për karras burro, a? Ai. Po le çaj nuk zgjell, ai nuk zgjell se jena 15 veta këtu. Loli me. Inshallah vjen. Do më nxjerr, do më nxjerr prap. Shka nxjerr vetë. Do më nxjerr prap grekom, se çka ti? Ti do më nxjerra? Po. Pa edhe kusho grek i ba, sa shaka nis me njofsa. Kusha. Kusha. A ti di se kush jam unë? Jetën ta çat për hunë. A ti di se kush jam unë? Je shumë e vogël. Pani po du me dit, po du me pas një hori për të mëdhenj. Ma pasojnë tar, tar para se gjao. Para sa dhe një lloj gjao. Rinis. E di unë se jam do hap luft shumë gabim, shumë fronte, do hap luft nga jashtë, po s'ka problem. Kur dal, do dal pa frik. S'ngel gjao marak në shtëpi. A ty po gabon, o, no, no, fat mirë. Ha? Po gabon e ditë. Musëm ka trem vdekja, do më tremin këto. Mloj jam, që me zorlidin dy lafe. Ma kesh që janë të dal nga shpija, si gjonë tjetër. Vjen kesh, vjen kesh, normal. Edhe vdekje si kam dalë për valë, jo këtyre. A me lalë se jena 13 veta, gjithë do zje dhe do vendosim. Jo, unë i kam shkujt. Shkujt qa mungon, me e bjerë. Oni, këto mungojnë. I latë shena, shë gjdo gjo mungon. Shef si bane jo? Pik ose brisje, brisje. Tri gjokera i ki, ku do me ndi gjokera? Jam pris, me, oj, ti jem e ti, jam pris ato. Pas dhomë është ka. Qime, e qënë qime, jam pris, jam konsumu. O e në pas dhomë është ka plot, o e në. Mime se pëdini pyta unë. Ishe plot, mërë birë, ishe plot. Jam marru me shumë njësa. Jam dy kutia plot që i kam mushën, i kam fut në përvandet. A, mi, okish. Dekja do më tremin këto. Mloj jam, që me zorlidin dy lafe. Ma, kesh janë të dal nga shpija, si gjonë tjetër. Vjen kesh, normal. Edhe vdekje si kam dalë për valë, jo këtyre. A me lalë se jena 13 veta, gjithë do zje dhe do vendosim. Jo, unë i kam shkujt. Shkujt qa mungon, me e bjerë. Oni, këto mungojnë. I latë shena, shë gjdo gjo mungon. Shtupat, kanë marë. Ishe ke banja në shoqe, ti ke guzhina shkujt që dush. Letër higjenike, shampo, trupi plus kokë. Trupi jo, se... Ka marru me gjitha. E bëj me shampo, vetëm me shampo. Më regullë. Nuk i ndarë. Unë kam shkujt. Trupi, koka i soj. Shtupa ose... Gjokebra që i thënë këtë? Shtupa për të lanë tokë. Shef si bane jo? Pik ose brisje, brisje. Tri gjokera i ki, ku do mendin gjokera? Jam pris, me, oj, kemë e ti, jam pris ato. Pas dhomë është ka. Në qënë qime, e bur. Jam pris, jam konsumu. O e në pas dhomë është ka plot, o e në. Mime se pëdini pyta unë. Ishe plot, mërë birë, ishe plot. Jam marru me shumë njësa. Jam dy kutia plot që i kam mushën, i kam putë në për vandet. A, mi, oke, okay, se di, pra ne fazën adi një dyru. Dhe kota që kam hejtë gjithë rëmujën ke lavandinë. E pash. Jam gjithë në për vandet e vetë. Regu. Futje dhe se dati një bërë, bom, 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 bom. Kam të bom majica 5, se kjo pudra ta bom 5. Si më bom 5? Majicën? Kusha majica? Bluzja? Bluza. Pa da heqme më qi? Heqe. Pa jo i me me heqe? A, e ko pelon, pu. Hajde, s'ka gjë. Ora kemi fesën sot në lyj për Halloween. Që do nga vine i prov, lyjuni, ne jemi lyj, ne jemi lyj. Mu lyj për Halloween. I para prim gjanave. Do kemi fesë në darë, do vine i DJ. Më falë! Më shëllegoj. Një vetë, unë e këmë rajtë, apu? S'këna bo shurëm. Folëm për sotit. Folëm. Këshyrëm kush rranë e kush të rranë. Këshyrëm. Kamera tjenë. 500 metra objektin e kini. Që të dhe për make-up, që me të botash? Që mu ti? Së është më të ledhen për këtë ujtë. Qaj sytë nalë? Prave? Po. Po. Hajde. Mos li vret, ha? Jo, pra jo. Vret. Se kom 39 durt. Po si mi ble, si mi ble zonën që ka të më të uprovën e vlo. Jepi ma pak se gjithë, për shumë e do për asë. Cina është arsye? Hiq ja vlo, jepi një paket dy ose hiq fare, zarë. A ka të më të uprovën? A është i veshanta i majmë më marrë. Ta shi, ne përrim pa buk të mi ble zonën që ka të më të uprovën. A e ndërezi, jo, gjigant. Po e ishë farë. Ishë farë, vlo, visë. Kratur, vlo. Visë, farë, asit do hanë. Ajmë të më dëmë prave më le pa bukë që t'ja, në ti mi bletë do hanë. Me mojmë të më dorsë më do hanë. Jena pa bukë për rrimë. Kush? Ku jenë drejta të femë, dhe? A e se kuptoni, ka 18 vjetë me nënë që më bënë gjelozë me të. A ja roni e përdurë, e fritëzën. I du këtë mirë. Për vejtë e ku, që të sëllë. Hajde. Ja dhe nuk dishoj që edhe lullin e këshirë matë shikim, aj.
Edhe dolën e këshirë ma të shikim aj. Nezër vjam mutra, dikoj e ngucë. E ngucë, sigur të ngucë aj. Veç ato men e ngucë aj. Jam në dzejdi shka sot. Si më përrezi. A me bërë me ta bu për rrë. A me bërë me për rrë. A me bërë me për rrë. Se në bënë rrënë, së më kërkosh me zërë. Unë ka fonë si fulli, më për në shkën një silët. Asoj, kësoj, që dhe të mëndës. Në të silët një. A me zë në kena sy, kena gujë. Në të silët një, ka unë e ka me po që një vaj. Se kam problem një që. Shërëngjë. Të kom menu shumë a burë, të kom menu të ta më burë. Ure jam më burë që jam më lafë. Burë që zhu është kejtë femë. Ja, nuk di asë një. Ditë i të bashkë patinim. Qysh? Ditë të bashkë të i kësho, shto ka gjanë patinim. Qa? Me kapë, ditë bashkë. Po di. Po i të ishen gjënë, nuk di. Bide di pa zonë me bërë. He? Ampeqe ke është smutë. Për pashe për, unë zbërtita. Unë zbërtita, a folke me dobe. Tu folke, tu folke, tu bozhurëm këtë. Am të njerë më falë. Ure, ja për ke gocën dhe tha dhe gocën dhe zanë gjurë. Jo vazhdu të apet. Jo, bërë, se mu më dhimë tja që më thejti mu, po pas shka që kam shok të respektojt, nuk thash gjë. Më më posë shoke më më respektu, kështë mojtë fërtua që tha si fulli mu. Jo e shoku, po jo se di flasun, do di flasun, i me të më thush ti mu, ndalosht ti mu, më sri afer me i njësën, unë rrime që në dhejme e shoku. Ama unë e kam stanë. Së më thash ashtu po thë ndryshe. Ure, nuk ta thash, po them se të kam shok, zire shok, thash vetëm okej. Që ku kamera, a ke thonë së fulli me të mu? Po jo mos flas e shoku, që si flasën, di flasën e rimjesin i brama, ma baje kafe, ma baje shoku. Po nuk je drejt ti asim, bo të ndaloj po tu, mos flas, me me. Po jo e pra, se kjo është gabim, e kupton gabim ti. Ure kupton gabim. Po lene ti që i di unë kujti gjuhem. Që su më thë qofte, po thë si fulli mu. Po pra, se kam shok e pra, kam shok, edhe e kam thënë me za dhe me figurë, që ti ke ndjej për e te. Ti full për zdo qysh, në zdo qysh i full. Ure do t'i flasën e do i thëmë, ure njës më baje kafe, ure njës atë pimi duan, ure njës atë këshu. Po mos baj gjelozi njët kota. Si jam të bo gjelozi. Po gjelozi e? Aja të përdor për gjelozi, me më bo mu gjeloz. As pak. Ti e të është frizur rostin se e i kalë. Fare, jo. Po pra po. Po pra, po edhe thush ti kalët, kalët e njësa për ty e mërën. Kalët. Ike pyte, ike. Ure, e du... E kam dinje, po, ama e du me zërë. Po jo me zërë, së ba në gjana dhe. Kur, nga anë tjetë, nga firma, ke jo... Ajde të fulj për vetën që rënd me qika tjera. Po, leni me 300 ditë, funja, në shpi jemi gjithë, po rrimë bashkë. Apo këmë thotë mu, mirë... Po, s'ka qka të ty, kur ajë vetë rënd me tjerat? Po, s'kam qka thotë mu, se unë nuk kam asë i qëllim, ke pjesa e lidhjes me ty, kur në botë, fshije nga menja. Ta fshije i, se... Ta fshije naj, se... Po, pra, i, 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 pra. Shka këtë më kujtje, shka se s'ko po pëtë. Jo, jo, ka fatë mire dhe loli, jo. Sepse ka dalë me humje. Ka bo me humë budget. Ska pëse të kërkoj. Ska pëse të kërkoj. Te e ka lëzën atës? Jo, jo, ka fo fatë mire dhe loli. Dhe gjithë të ishim dëkoj. Nëse morë cigoria për krejt, nuk bërme... Jepi cigoret të uja. Ashtë ma te e për i nesë. Ma kja që më duket me prejk me durë se sa mi hithu. A ka prejk e ty? Qure, qukë e ki, a je boba i soj. Nale, nale për virësin 40 vjetë qiko, nale. Ore, o shqiptar, nuk nërhyn jetë në Rineas më vlasa 18 vjeqe, o dhërin. Për që ta që 18 vjeqe, s'ko drejta i 45 vjeqe. A ke qenë shaj si m'ke akuzu, se kam nërhy, edhe pëse se kam bo, a ke qenë shaj? Ja, s'ko m'akuzu në ty, po ke bo dhe... Unë ke akuzu, mërë borë. Unë ta kam lërë rrugën hëpë të vlasa, edhe unë jam akuzu. Edhe unë jam akuzu. Se nuk akuzu e taj që 50 vjeqe dhirë atë më një gju? Ore, shef publiku ata, o dhërin, nuk e vlerësën të je vla. Unë e vlerësej publiku, shef me synin tem. O vla, shqipi se kanë. Produksioni e ka vlerësu, që me gjona që ka bo, du të dole në minim. Kom. Ma hedhë dhe gutën, te kom. Ka mojtë në qilë në gjakë, si thashtë se, vlerësën publiku. Nuk kam, nuk mund nërhyjë njëtë në asojë, më rodhërim, atë të të më qa gjona. Okej, fatë me rasonë nësë mojë. Mojë me nërhyjë të e, në qiko 14 vjetë që e përverës njëri. Se rrime ta, se rrime ta, jam tu këtë zu, a kuptën? O, vlo, o nësë po të të Se i gabim, i ki 14 vjetë në tu. Aja është në minim, në qësë aja janë të e po mira sy, o shok. Janë të e po mira sy veprimet ati. Edhe një sy ma shumë të e po këtë. Mira sy e shofin, e vlerësojnë atë jonë. Se nuk i drebove, rrëtë partë dhe. Pastron banjo unë, kolla garaq, pastron banjo unë. Aty u poqëm i ka shtit duke, aty u poqëm ka prejk, aj mu. Shka pritet e, me ka të goma. O nani mo! Nalo! Jo s'pënalna! Nalo, jo! Hetë s'pënalna! Nalo! Hetë s'pënalna! Nalo! Nalo! Vetit ja ke bo! Nalo! Vetit ja ke shka bajo!
shkoni në ketën, moralin drejt se çe ke prish. E ke prish? Hik. E ke prish. Se di sa qëllim ke, po si është mundur që ta kthe pitë si mi të morbu. Jo, më ne çishto. Loli sa ti çfarë mjuhet? Ça do, ça do? Ka ke Loli. Ça do, ça do, fort. Po. Ja faleminderit për ti. Hapet e fshesën, jepi fshes shpis. Ata bë. E kom bo, fshesën. Se ngele kot. Që pone kot? Gjeli gjithit në kot. E kam bë. 28 ditë e kam bë. Gjeli gjithit në kot. E kam bë. Po që ato të majtë kot të dole porë? Papa. Në më rejtë më bëna i sa ma shumë. Papa, që di, që di. Kej të burë e bashkë me grejkën. Kur e pytë pëse ke doli pari, jam i sinqertë. Po normal, jo rranë se si te... Jam e sinqertë. Jo, kur i thu ti Fatmirit, ja kam frikën e full për të të nditën tani. Jam e Fatmirit. Ma se më poshtë të... Huuu, veshë! Aaaa, dhe, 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 Po mëso të. Çe çe çe. Po ulet ajo ulet. Po jam si zama ku po jam. Mirë mos gabo apet. Se mira do na menxhi borin. Mao. Falni sa ta jeni kamer për hela. E mos flisni ha se na japin dënim. Levis, mësë falë që mësë më shprovën. Sa erdhëm nga Elbasani, me sa rridh jemi këtu, jemi lëtë gjithë dytën. Këtë fala shumë në qonat. Nga Luisi, na... Qitë që të temë si në majtë datë. E jemi gjithë një. Edhe vështë do fartë. Vlajim. E? Vlajim, Noldi. Kush ishte? Kush ishte i cvishtë? Vlajim. Kam pritur vlaj e këzonit. Arnold! Vlaj jot ishte? Vlaj. Vlaj mat. Si më se. Ata kur? Ka ngrit e krejt. Ka ngrit e krejt. Arnold! Po klevo. Po se. Po se. Mos prek asnjëni, mos prek asgjë. Mos prek asnjëni asgjë. E gëzon mos prek asnjëni asgjë. A ngjon apo jo? O vlla, mos prek asnjëni asgjë. Vazhdo prek, vazhdo prek. Vazhdo prek, mos prek. Po majti o edhe që të matë atyresë. Familia Klevisit, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Respekt e pakërë. Po ku t'janë ato paketat? Egzoni mori, nuk e di ku t'ja mori. Një urdrat e zavëzbobës. Ka marrë sa paketa egzoni, nuk e di ku t'ja. E po i ke thuj t'i kërë marrë. Foli, sa shurë pa jote, foli. Po ti e zavëzboba. Foli, është urda jote. Hajt ti marrë i petë, atë nëse s'kam bakë. I ka morë me dhunë në vënqese. Qa të doja i? E këzoni pra? Po jemër se së është përpun frike. A i s'mund përdori dhunë këtë shpi. Ora are din e ke shumë gabime, va nuk mund përdori njeri dhunë këtë shpi. O është dhunë ajo. Ajo është dhunë. Sot ti thoje lodet sajde. Po më regull pra. E pra, mos i bandë të fyrsh. Ditë këj me u dhejeq, këj veç ka shpetu... Unë e qëtu bjo galzej, qëtu bjo galzej. Me bo këj në ajloj me cigore. A përshë, pa drejtë, pa drejtë. Po pa drejtë, unë e marrë produksionje. Po, u kryj, unë e duna mi prish provën, a petë lo. Kërën prish një mua, unë duna mi prish. Dhe i sa këta nuk binden me ty, prishet. Prishë. Jo më më bind, mua më bind, shka është drejtë. Po, drejtësin në këj këqyraj. Se masë që është zëvën zbobë, masë që është emri bobës, boba, nuk bëm pa drejtsina. A s'ky zgudzo me bu. Prandaj edhe mu të është me më bë për drejtësi i drejtë. Jo, nuk është i drejtë.
Së është i drejt, për shatë unë, kur thot e provacoj babën këtë, du të më goni i drejt. Provajave s'ka ma shumë vlera, se sa me i fut ato ushime që të atje. Se nesër unë e deshtoj, tani më jetë faj imunë, këpyt atje. Nëse kjo nuk bëhet i drejt. Kjo, kjo s'ka drejtësi. Në dhe këtë, gjumë unë i ka shpia, thunë i na kilon pa buk, na kilon pa këto, pa ato, unë e duna mi u prishtë, që se kësë bëhet i drejt. Zinxhir se kish zgjedh kërkush. Po e la zinxhir se do është njëri gjallë, nuk e do është. Që i bjen ky orë, ky orë tu vetëm hunger me pi. Edhe për pak, edhe për pak fam. Po s'ka pas vet faj. Normal më. Normal se o as armikit, kështu mama nuk ja bëj, nuk ja bëj pa drejtësinë. Jashtë thosave të lojës. Çka gabim? Tem që i djegë prapanica? Kë gabim? E i djegë prapanica për përmendë familja. Fëmijët ai ka rrit. Ai ka rrit jollun, ai ka mançaf. Vazhdo. Ai ka mançaf. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo. Mashtru si keq. Vazhdo se kimë. Kujdes harron populli, harra populli. Ku ke falje për ty më? Ku ka falje për ty edhe? Thash vetëm më bosh shembull. Ke edhe gojë me lap. Vesa nuk të frezë produksionin një më një. Familjet gjithë zihemi shpi, sa ju si jena zonë me familjarët e juja? Gjithë zihemi. Gjithë kena probleme, gjithë. Ti ke fillur e paja duke i përmet familje tjetrit e tjetrit e tjetrit. Jo, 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 jo. Ti! U kam qëk vino i na shpia dhe të kapi për gurmaza. Tu ishim. Tu ishim. Tu ishim. U se kam përmet fare, fare, fare. Të terve, duke fillur dhe adhurimi. Fare. Adhurimi ka thënë mama nuk e kam ti vazhdo një e e kështu. Jo, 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 jo. Po, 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 po. Jo, jo, jo. Le, le, ki që... Shko në për atele, shko. Jo, në Austrijë, shko shpo, në Amerikë. Gje e vrimen qifu. Vriman gjerë dhe që... Pa letra je. U ki që... Pa letra je, sigurisht, hajde, hajde. I mbush ti vrimat me... Ajse, të ndjek unë jashtë të mirë. Të ndjek unë ty jashtë, me letra, pa letra, me sa ti jesh. Martum, ma e men, po s'ti hapa probleme, ma e men. Shumë mirë t'a bë. Mërë veshtje, shkreta. Qa do kohë është do mbjellës? Botën e ondrave, botën e ondrave. Edhe t'ja ke përmend gocën? Bo, jo, kur. Kur? Se ke përmend t'i gocën? Kur, bire, si ja ka muru gocën, kur ka pazit lingën. Kam punën. Si vynë orim i ujtë. Kam punë. E falenderova. Prija shto është me të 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 nuk flejna se ka vampira. Da vampira. Lola! Lola! E prisë. Ullu, ullu, ullu. Për shëndi... E, qupa. Shifëm një kafe për 10 minut. Lezoja, lezoja. Shihemi për një kafe për 10 minuta, sa herë largohem nga puna më vjen. Të të shkruaj një mesazh, pastaj e kuptoj që je aty brenda. Unë mendoj për ty çdo ditë. Dhe shkruaj një mesazh, pastaj e kuptoj që je aty brenda. Unë mendoj për ty çdo ditë dhe nuk e di sa krenare jam për personin që je. Tani jemi të gjithë këtu në shtëpi së bashku, duke të parë ty. Unë Lajdi Xhan dhe Dandi. E pash që e lënduar dhe kjo është më e fortë. Se ti si në shtëpi e ke vendosur të gjithë veten tënde për të bërë të gjitha gjërat dhe përfundon duke e lënduar edhe ti, kujdes të luta. Ti e kështu? Ti e kështu plot jetë, ke një buzëqeshje për të gjithë pavarësisht vështirësitë dhe vazhdon të buzëqeshur sepse zbulon se kush janë njerëzit e këqij dhe të ofron me ata që janë të mirë në zemë. Sepse do t'i shikosh për ti paraqitjes. Përshëndetini të gjithë shoqërinë aty, përshëndetje jetë. Jeta ime jeni ju. Xhan, David e Klajdi, Xhana. Mami këtu do rri për ju. 7 muaj, 8, dhe ju e dini. Ju kam ju kam zemër, ju kam shpirt. Ta du momin shumë. Ta du momin. E kuptoni si më thërret goce, po jo jetë. E kuptoni, po 8 mujë shytë në kote. 8 mujë shytë, e kom. E ju betohem që e prisja, ju betohem. Gjoa. A o qika, po gjona. Gjoa. Përshëndetje banor, jam një kushërir i Suadës.
Ju përshëndes të gjithëve dhe respekt Suada dhe Fatmir. Fatmir është kushëriri im. Sigurisht do jetë acaruar. Do jetë Lazi, o Laz. Të dua shumë shumë falinderit për mesazhin. Shumë falinderit. Mundoj me fol me Olsin të lutem. Besoj se është Ilazi. Një sekond, hajde një sekond. Shumë falinderit. A është kamera këtu po? A shohim pak Alevis? Ha, ta shohim. Tani. Do t'ju them vetëm diçka. Edhe ky mesazh është vërtet shumë serioz për familjen e Suadës. Shumë respekt e uroj që të jeni mirë familjarisht, ju kërkoj ndjesë ndoshta po ndërhyj aty ku nuk duhet. Suada ka shumë kohë që e pat një mesazh nga ju. Ka nevojë për forcë. Suada është gocë shumë e mirë. Suada ka nevojë për mbështetje. Shumë faleminderit, po e pres një mesazh të lutem. Bani diçka, lutem bani diçka. Duhet të dëgjoj mesazhin. Po pres një mesazh. Të lutem. Po e pres, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. O Zot. Gota po thehet, prezenca dikujt po vrehet. Gota po thehet, prezenca dikujt po vrehet. Ajo që ka gjujt. A do të sa bëj dënë? Ajo që ka gjujt, ka menuse, ka me vujt. Fujtjen se ka, në syja ka ka. A din që ka me bo nëse dal din? Qish me bo një kanë këtë? A din që ka me bo, ka me qunë një mesaj për Fatmirë. Edhe ka me shkrua atë, ma shumë për vrejtë mungisa, jem se prezenca jote. Greki e ka dit, e ka mojtë rranën e shpiz. A e ke posë të ca rranën e kina bo? Sa e farë gjeliozi? A më ke posë kratë jatë, thot la kalëzë? E pëse po e zitëm në full, pra? A, përshëve! Tuja! Po, tre toto. Të bo me vra vetëm me durët e tuja, po them. Ore, mos u ta me zjarin, po them. Mos u ta me zjarin, po them. Mos u ta me zjarin. Ka pilaju, se e po palo. Mos u ta me zjarin. Era, ku pari. Mos u tal. Tuj. Ona të vërtetë për foli, so, qa me vërtetë? Jepire. Jepi, se do dalësh që, do dalësh video, duke bo video duke qajt, a shu të nëzjera e, duke qajt, duke të fullish, a shu duke të fullish. Sar, gjujke në në modë. Musi jap informacione të jashtë. O Grek. Dua të di. Jo, më duhet të hap një këshillë në vëllai. A janë bërë ku virale kur kam të papo Escobar. E di. Këta dy kam me vazhdu roman në state. Po pasha Allah. A keni me dhejës qirat? Po pasha zërë. E qirat a keni me dhejës. Kor njetë vëllai vesh për një natë. Në lujt me ty. Qysh për një natë? E kena shiu, ma 4 natë kena shiu. Ane, ane se po. Që të gotë kush e punë. O në zemër e piju. Të një zemër mës harra që unë. Jo, jo, du me piqë tash, bëjma, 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 Pasha zullë, ty shumë do të më zonë gjume. Asi jo të mungue, pasha Allah. Po që lëta, shatë gjumë jajnë. Të mungu. Ja, më, dashnia, ro. Po, a s'ko dashnia, ty më shka nervat. S'ko dashni. Për lullin e pati, da të duaj, da një të duaj. Heq! Që? Loli, s'na e tata sot. Suada, po për shpresë dhe ti nga pim të nga i kush, për nishtë të duhe, e prishish nga mrenë. Qa kanë me, qa kanë me i nesë, qa kanë me ty më, qa për fëmë? Shpreti dashni në rinesha. Vë vlonë, nësë... Sko lidhje kjo, lidhje, nësë këna posë afrimitet kur me të asen, hesë. Po, kjo po dhja për mas, lush. Shpreti ti goja na vjen për mas, sëse cili këna menaj të me njoni tjetërin. Po, shko për farë lidhja jo. E, dhe, dashni, mos jap, mos jap, mos jap, ose ja përdoni tashti që i ka afru, të me thonës që ju ka afru femnave, ka po ato gjithë të momenti që tashti ja afru. Vlora ka thonë, kjo s'po thëtë, në momenti që kjo s'po thëtë, atëhere qysh ti pe kuptu ma mirë se kjo që të mundet me kuptu. E, dhe s'kene nevoj, vlo. Ok, edhe disha ti. Veç pak t'luk nëse se kryo, t'luk në vëtë në. Bani debatin të marë, nga të bëha muhabet. Barët koftë ty, se gjdo herë ke rajtë. O quna, i lutëm. Unë e mënët që kjo njëri s'ka po femën me që korë dhe ditën e mirë. Po që e bezdi që po s'ka du në tamër, vla. Se merë të më kytja atë ka shprejpër që më, është e vërtit që s'ka shprejpër. Po mos kejnë atë që ndodhën sët, unë e kom provoku për mes Vlore, se femën e bukur. Jo, për mes Vlore, s'ka për mes krajve më ka provoku, edhe unë e mes
kudoma që po me lanë që ka gjelëzaj. Ka gjelëzaj. O, ne veç ku m'kesh. E kesh mi asë me thonë gjelëzaj. Gjelëzaj e mo, dhe. I ka mund të gjelëzis në grek që jenë gjelëzis atë gjelëzaj. A, ne mena, të tru një oti bogë të mena që shtoa. A, ne mena, në problemi ja, me mazë. E këqyru, dhe i më fëmë që ka gjelëzaj e ka me thonë. Do të pëlqej me zor me ti, e kuptoti? Me zor. Po jo, me zor. Folja, folja, me zor. Çfarë është do ta me zor? Me zor, me zor. Ty s'ka ku më jashtë. Ka kushta varo, adhurim, po bollë. Je po më lakta, të doj me zor kjo, po bollë, ata këtë fytyrë nuk të bu. Pasu dhe ty s'du me zor, qa po të bu? Pasu s'të duhur e qun. Ti e dhërshën kërë. Ti njëre të dashuri, se thu je bukur të dua, o qun. Jo nga Gjulli! Shtët! Adhurim, ku mujt një shumë ma shumë, e ku m'kop gotën veç qa ku m'shku... Dali këte i kush është me kitchen. Ka dal? Me kitchen? Grek! Hajde, Grek! O, Grek! Hajde, kush është me suatën? Vjen kem, s'posë me trafe i kishë pa një. Kush është me suatën knejt? Shës i tani. Ha, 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 Dy po dy! Osa më ljullë në fushë të tonë! Dy po dy! Osa fatë mirë në pritë! Kicja! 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 Ne nuk duham sësi, ne duham cilësi. O, orientes! Hajde, përti shka! Kultura! Edukotën! Në nuk në shumë vilja i menagjeri! Ta është të vitë një kishë në rëmë! Ta është të vitë një kishë në rëmë! Ta është të vitë një kishë në rëmë! Aktivizimi saj, qysh pe ditës parë? 24 orë! Dhe do vazhdoj deri në momentin e fundit! Ta tregova historikun sepse është plus, po kjo nuk do të thotë se kjo nuk është aktive, se kjo është aktive në çdo kohë. S'po shohim asgjë. Pastroj, fshi, laj, gatuj. Po jemi lingon. Jam aktive, e sinqer. E drejt, debatoj. Kërcej, këndoj. Shihaj boj, vetë shaj. Shihaj boj. Bravo! Jemi lingon pra. Bravo! Vetës ja keni tem sot. Gjume, ka dhe që gjume të mund shpull pati. Bravo, qëtën! Tregoj që që në anë. Pa o në! Pa o këndima. Jo, pa o këndima, si gjë. Bra. Veç pa! Brena me ndërë! Iku një milinga në një milinga për shpull. Me qëni juve tja të rëmë. Neve ju marrë një mërë. Ne të mirë, po vini veç të nga ta. Po vlej ka me një mi kiqës për ty, a? Jo, ajo të ishtë një kiqës. Po pedoj shë kiqë, në shumë. Ajo të ishtë një kiqës. Jo, për kiqë më përsëri të jërë. Jo, kjo. Ta pift, në bakë ta pift. Ja mërë e zmarë ka të. Ja mora zvar zvar nga dora me të mira ka mora. Ti e mos trof në bark, ti e. Ti e tosh. Ti e se e ke e la përshu. Normale. Pisko, pisko, a kena me bo edhe na dy një loj? A kena mja bo një dëllovere, kiqës? A kena mja bo një dëllovele? Pisko. Kina mja po një të lovire, pisko. Hajtë kishe njesër, ti veç të une vish. Kiq më se shko kiqës. Anite, pisko, ti veç të une vish njesër. Kës, kës, kës.